shpia nga dvorrave. E kish pas maru njani një shpi tre nga dvorrave. Shkojnë të miq, me aba për hajr e po i thonë. Bol shpi të mirë pas ke maru, veç një pun nuk po na pilqen. Qysh e pas ke maru shpi nga dvorrave? Si të dalsh prej shpis, drejten vorre. Valla, jam bara hat, se shumë më të mirë ishin këta dekmit se gjallët, u thot ky.